Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një takim me socialistë të Vlorës në 35 vjetorin e themelimit të kësaj force politike në degën e qytetit bregdetar. Eventi për 35 vjetorin e Partisë Socialiste Dega Vlorë u zhvillua në sheshin e Flamurit, ku mblodhen me qindra qytetar dhe mbështetës të kësaj partie. Të pranishëm në takim ishin dhe kryeministri Edi Rama, drejtuesi politik i qarkut të Vlorës, Çuçi, por dhe personalitete dhe ish zyrtar të kësaj force politike. Gjatë fjalës së tij, Bledi Çuçi, duke nënvizuar prezencën e madhe të qytetarëve, tha se kjo ishte një përgjigje e drejtë për drejtë për ata që duan të prishin festën, referuar protestuesve apo eksponentëve të forcave të tjera politike. Çfarë kënaqësie sot me këtë prezencë, me këtë entuziazëm, si një përgjigje e drejtë për drejtë e atyre që duan të na prishin festën. Një përgjigje e drejtë për drejtë e Nuribeut që do të prishin çdo festë socialiste, po që nuk e ka arritur gjithë jetën ta bëj, dhe një përgjigje e drejtë për drejtë e gjithë atyre Nuribeve sot digital që duan t'i prishin festën Shqipërisë. Po asgjë nuk e ndal Partisë Socialiste, asgjë nuk e ndal zhvillimin e Shqipërisë. Ndërkohë kryeministri Rama, gjatë fjalës së tij, teksa po fliste për investimin në Zvërnec, mori si shembull resortin Porto Montenegro në Marinezi, i cili ka sjellë zhvillim në vend. Sipas kryeministrit, investimi $4 miliard në Zvërnec të Vlorës do të jetë bekim për gjithë Shqipërinë. Si Tivati, Vlora ka çdo gjë të saj. Përpara se sa Tivati, i cili ishte një qytet me rreth 10.000 banor, ku nuk shkonin turist, sepse ishte një bazë ushtarake e kohës Jugosllavisë dhe të gjithë e konsideronin si një bregdet të nivelit ulët, erdhën në Shqipëri ata që e transformuan Tivatin në një vend që sot ka 5 milion turist në vit. Erdhën në Shqipëri diku nga viti 2009, 2010 duhet këtë qenë, ose për në ato vite, dhe gjetën këtu derën të mbyllur. Ju kërkuan pjesën, donin të bënin portin turistik Durrësit. Një burr vizionar nga Kanadaja, i cili pastaj u detyrua të largohej mbasi në mënyrë këmbgulse donte ta bënte në Durrës investimin e tij, sepse dhe kishte shumë të drejtë. Ishte i bindur që duke bashkuar portin turistik me amfiteatrin Romak, amfiteatri më i madh që romakët kanë ndërtuar jashtë Romës, do krijonte një atraksion që do transformonte jo Durrësin, po do transformonte Shqipërinë. Dhe nuk e bëri dot në Shqipëri, e bëri në Tivat. Në zonën rreth portit, në port dhe rreth portit, vlera e pronës nga €400 për metër katror kur nisi historia, është €12.000 për metër katror. Ndërkohë që vlera e pronës në qytetin e Tivatit edhe në rrethina është €4.000 metër katror. Dhe Malizi është prej vitesh, edhe pse vendi më i vogël i gjithë Ballkanit Perëndimor, vendi me pagat më të larta, me shumë diferencë nga ne, kur ne morëm detyrën. Hendeku ynë me Malinezi ishte mysybet, dhe me diferencë nga të gjithë tjerët. Sot akoma Malizi kryeson klasifikimin. Malizi nuk ka asgjë nga shumë gjëra që ne i kemi. Nuk krahasohet dot me Shqipërinë që ka 2 dete, me Shqipërinë që ka 9 lumenj, me Shqipërinë që ka liçene të pafundme. Parafytyroni, investimi në Port of Montenegro ka qenë €150 milion, pak a shumë, kur është bërë. Përpara disa vitesh, u shit te këto tjerët që e morën €700 e kusur milion. Tani €4 miliard investim në një zonë të Vlorës. Merrni me mend vetë se çfarë prodhon, nëse sipas të gjitha studimeve të bëra, €1 që hyn në një hotel apo në një resort luksos është e barabartë
me 1.6 deri në 2 euro që me njëherë hynë në ekonominë rreth e rrotull. Unë t'i them vetëm këtë që a investim duke u realizuar do të bëhet bekimi i madh i ekonomisë, jo të Vlorës, as të qarkut të Vlorës, po të gjithë Shqipërisë. Dhe ai investim nuk do sjelli vetëm parat, nuk do ndërtoj vetëm vilat, hotelet, nuk do sjell vetëm ata që do vinë për pushimet aty, po do sjell një vlerë të shumëfishuar në të gjithë ta komponent jashtë kufive të tij. Është kjo që transformon me themel ekonominë. Teksa ishte përgjigjur akuzave të protestuesve që kundërshtojnë investimin në Zvërnec, të cilët pretendojnë se kryeministri po e shet Shqipërinë. Rama tha se nëse ai do të shiste Shqipërinë, atëherë ishulli Sazanit do të ishte privatizuar. Sipas Ramës, Sazanin e kanë kërkuar dhe investitorë të tjerë që ta bëjnë destinacion turistik. Parashtoi se qeveria e tij nuk ka pranuar të ofrojë ishullin për ta privatizuar, ashtu siç sipas kryeministrit kanë bërë pararësit e tij në krye të qeverisë. Kryeministri Rama shtoi se Shqipëria është të përdhunuar shumë kohë para sa të merrte drejtimin e qeverisë. Po të ishim ne ata që shisnim Shqipërinë, do ishte privatizuar Sazani. Sazanin ka dashur dhe me të drejtë ta bëjnë destinacion turistik edhe udhëheqësit e tjerë. Por unë dhe ne nuk po bëjmë atë që tentuan të bëjnë ata tjerët, që e ofruan Sazanin për ta privatizuar. Ne pavarësisht se ata që na erdhën dhe me cilët po bashkëpunojmë janë shumë herë më të fuqishëm se sa ata të mëparshmit, nuk u kemi thënë Sazani është tokë dhe pronë e popullit shqiptar. Në Sazan ju jeni të mirëpritur të investoni. Natyrisht çdo shtëpi dhe çdo tull që do vini është e juaja, por ishulli është i shqiptarëve. Po është i shqiptarëve, jo e atyre të tribunave të bulevardit atje, ku edhe akoma sot kanë mbetur dhe ca nga ata tanët atje. Ju ka humbur pini dhe ca nga atyre tanëve. Po, si shpo e shifni ditë për ditë, po e gjejmë pukun e do kthehen ke pini. Se vetëm një pin ka kodi i të ardhmes. Partia Socialiste e Shqipërisë. Në të njëjtin moment, kur në sheshin e Flamurit u zhvillua takimi për 35 vjetorin e themelimit të Partisë Socialiste, në Vlorë mbajt dhe një tjetër protestë qytetare, që kundërshton ndërtimin e resortit në Zvërnec.